Përshëndet të shipe, mirëser, dhe të një loj e re, që këndash me lytë pimulti, edhe nuk kem nëjë farë funksion e i bicikletave, apo i motorave, kështu, pa me nëjë. Mirë po, e po, që të lojnë në kapëlqy pak, se, mi kalëzu drejtë, këm po disa video, do me thonë, që ulqojshin e sportistat me bicikleta prej kodrave, adin është një spërt ekstra pi kodrave lëqohen të pusht, ama jo, do me thonë, pi kodrës, po janë si kodra, dhe me thonë, kine me po, ma saksi shush po me ne, që të shonë pi nalti dhe kada ka dalë të shku të pusht, edhe që tu kine me po ju, na të shku të pusht, kështu që, kum po të shaf me luqë të lojnë pi ma hejre, që shu thash, edhe po kom qef me këshur se, a kena me mujt me mrinë finish. Okej, okay, shipe, mirë se herdhe te loja e lezeq me që është mulqu prej kodrave, e në to e po unë jam që ky, kështu që kena mulqu prej që tu nalti edhe kena me mrinë finish. Okej, po duka me pos kujdes me sa pëshojnë se një gabim i vogël më do këtë bom copa copa. Oh. Okej. A mu i pak ma shpejt. Okej. Okej, një gabim i par. Dhe me thonë po mu isha edhe ma shpejt mi rok këto pedalet. Por me hecë dhe me thonë ma shpejt. Mirë po nuk duhet me hecë ven e pa ven shpejt se sun po mu i na pastaj me nonë shpejtësin që qëtu rëzova parës. Kuko qëfar kodra të rëzikësh me kokën edhe pas ka shumë gurëzit më lej që okej, që i kanë qitë me qëllim por më rëzu taulonti, po ata nuk e din që taulonti është ka qenë një sportist ma herët mirë po vesh që tonë se këmbo në herë po me bicikleta jam lëshu, gara po që gjithu se këmbo as një herë më lëshu pi kodrave se është rëzikja se ka dhe me thonë është edhe vdekje prurë se kënë që se e bën një gabim të madhë po qysh po shijet, nuk ku ka shipe nëj farë që shme thonë një rrugë e rëzikshme dhe sa t'ja merë dorë një në to e po që shem të shkutip okej, dhe me thonë që ati ku ka checkpointja dhe me thonë që se vdes om na qëtë prej që aty okej. Oh my god, no ojo no, pi kum qëtë okej pi qëtu oh my god, apë shë shipe një gabimi vogël heci shpak qëtu apet no shpak pse shpak. Nuk po më i me ti pëse s'pije pedalave për para kjoj, pëse po ngec, okej, vesh pak, qëto, apo, okej. I dhash pak si shumë, abishe. Oh my god. Shqyrë që pikena checkpointin, se për nëjshe, oh, sa nalë këmë kësy. Mas me pos që checkpointin duhet pi fillimit. Okej. Drejt. Oh! Thash se rosh. Oh my god, yes! Oh my god, s'jem të i ditë se që shenë këta rrugët shqipe. I era parë që pëlqona. Me shpaka, ka dhe kafsh këtuan se jem të i një do kafsh. Na, zbën me bogabim se s'ka checkpoint. Nuk ka checkpoint offer, o zë që shenë të i fry. Era Fortuna. Okej. Bëse që kje mapa e parë nuk është aqe dhe e vështirë, mu i me thonë, i në të e parë shqipe. Oh! Jo, së është e vështirë shqipe, vesh pa, ku e vështirë. Okej. Më ka këthuja petë për mazë. Të me thonë që tu e bona gabimin, apo? A jo, larkë. Oh my god. Okej, që tu tash du të me posë kujdes, se që tu dikun umbyta une. Ndukët. Okej, jo, okej. Okej, dhëtë me posë kujdes se që tu në e bona një gabima, po? Që unë byta. Okej, tash dhëtë me posë kujdes shqipe se... Okej, që checkpointi, shqyrë, o zët. O, që farë rrugë. Okej. No. Që tu ma ka dalë. O, ka, sa vështirë. A e pot. Më shpaka, mujnë që shtu pak si ma shortcut. Me shkurtis. Okej, po mujnë që adhe me shkurtis mi hi. Që tu e bona një gabim. Qy që shpa rëshet. Oh my god, qy që shfar rru, kitë gurëzi. Nuk e kini din sa në të rëshqit e shqipe. Okej. Oh my god. Nuk po mujnë me po. Më shpaka, mujnë piktu me kësui poshtë. Vesh paka mui pak si ma shkurë qështë. Qysh be po mytët të në ky. Okej. Që tu mdo këtë e bona gabimin. Okej, checkpointi tjetër.
Oh my god. S'po mui me po, se kur ponsh kamera për para ka njëher. Ok, që to pak rruga ma e drejt, shipe. Ok, kur është rruga, ok, finishi, mrijëm finish. Oh, ok. Mrijëm finish, shipe. Ok, ta këshimi tash një mob tjetër, se mdo këtë da kena marrë dishka bonus. A e në toj po në ka dhonë dishka bonus, shipe. Ta këshimi shipe tash një mob tjetër, ok, që kjo pëtë këtë këtë gja një mob e vështirë. Që nuk e këm kry. Najherë. Na shta, dhe me thonë mujnë a këtu edhe... Oh, ok, me gurzi. Mujnë a këtu dhe me thonë edhe mi marrë sportistat e tjerë që e në pak ma të shpejt ose ma të fuqishëm. Oh, shikane sa e vështir të koka që ke ma pa tjetër. Koka kësi kodër që nuk ka shumë barë, po pas ka ma shumë gurzi edhe dhe. Vesh pak a mujnë qështu. Oh, ok. Na, vesh pak, po kur gjo mërë e spat? Ha, a bën me ditë pse urzu kur spat kur gjo? Qashtu? Shikane që shpo fluturejnë Shqiponjat. Se këta Shqiponjat në të rinjë. Oke, Shqiponja e ka fajët. Se po foli për Shqiponjen edhe që po mbër Shqiponja. Që? Që e Shqip... Mos fal për Shqiponjen i që, oke, s'po foli. Nesë, unë jo tham juve Shqipe, për nuk e përmeni Shqiponjen se... Që? Si po thëm Shqiponja për mytëm? Oke, checkpoint i parë, që qyrë. Oh my god, qëfar kodër e madhe, shikane atje po është. Oh, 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 shume, oh, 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 kuku, katal, katal. Ajne toj, asë nuk po mundet me ndorë shpejtësin, oj shipe. Qaq shpejt, po menaj qaq nalt, oj është. Shikon, shikon e mërë qëfar rrug. Shikon e Shqiponjat, okej, okay, e përmena, apet, ah. E përmena Shqiponjat, ko më rëzu, tash. Kuku, qëfar për pjedës. Qëfar të porësht, oh! Ho, ho, katal, katal. Okej, okay, shpëtova, ako ne checkpoint që të shala ka, okej, okay, shqyqyr. Oh my god, shqyqyr që ka checkpoint, se checkpointi do me thonë na shpëtën shumë. Pa checkpoint ta nasun mojna me bon kur gjon. Oh, far shpeci ka me marrë qëto. Let's go! Qërë nga beshe për qëfar shpeci pa shas zote. Veq inshalla se bëjna i gabim. Nga vyn edhe një checkpoint qëto me marrë dikun. Në mund shumë me marrë. Veq inshalla s'na del nga i ari për para. Me thon ka ja kem syn, kjo është mali jem këto. Oh, no, no! Okej. Okay. Mali jem me thon është këto. Okej, okay, checkpoint i tjetër. Okej. Okay. Këto kena me kërcy. Ka qëfar vend. Tash janë njëse pak me gjithbru. Qërëm. Oh. Oh my god. Shikën e mërë qëfar kodra. Oh. Qësh muj mërë mi ka lukë ta une. O, oh, vish pak, mos ka në rrugë që njëna. Ok, ko ka në rrugë e dy qipe. Jene toj, po, po s'ka dy rrugë të kukën. Të me thonë, në që se nashta nuk mund është anina, mund është me orë të njëna. Shikën e sa rrugë kukën. Ok, besem më sonë që kjo pak ma e lit. Edhe më duke që koka ma e lit. Që mujna që një të pusht. Edhe checkpoint i 4. Ok, valla po ma lit. Kadal, kadal, kadal. Shpak qësh muj me jetë për mas më. Qësh muj. Oh! Si o myt, ha? Ok. Oh my god, si o myt. E kum prish ligjet e fizikës. Ok, besoj që kjo shipe u konë një mob shumë e vështirë, jenë të e po. Checkpoint i 5, besoj që edhe një checkpoint është. Oh, qëfar rrugë e lezeqme, shikane. Kuku, që tu shipe me gjithë qef i shalshua, me ketë shpecin. Shikane qëfar rrugë e drejt. Oh, zëtë sa e bukur që tu. Por që tu s'pa manin, amo pijat e nalë që tu konë shumë keq me orë dherë që tu se. Që checkpoint i 6. Ok, ko gja ma shumë checkpoint ta pas, na. Oh my god. Oh! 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 Oh my god. Kaj kum te kalu. Amo shumë e vështirë ka qenë. Amo kështu për duket e shtirë, për kjo për mundet me kalu taula undi. Hehe. Vesh mos të mdel. Ok, finish, ja po. Checkpoint i 7. Checkpoint i 7, ok. Muj mi u thonë që ka qenë shipe me të vërtit një shme thonë, një lezet. Muj me thonë shipe një lezet. Me shku që shtu të pusht. Unë po kam qef shipe mi u thonë juve sa ju ka pëlqy. Që kja. Ta këshirë mi edhe një mob shipe, ok? Ta këshirë mi edhe një mob, po kam qef me lujt. Po kam qef me lujt që ta. Oh my god, që kja ka më konë shumë majë vështirë shipe. Edhe koka shumë majë gjatë se qaja qaja kena pas na. Ok, hypi bicikletës bosi.
Edhe aje gati me shkun finish. O, jem tu e po pusht, mdo këtë rrugën. Jem tu e po pusht rrugën. Okej. Që apishe me njerë mytëna. Okej. Që kem do këtë koka e përzi me shqipe. Pak pos ka gurzi, pak... Okej. Nuk e di pse po ma qëtë rrugën për para mjegull. Vesh pak, mos ko nëj option. Këtu për me ma hejk mjegullën. Pak që kje depth of field on shpër me... O, oh, okej! Okay. Që, e hej, ka mjeglën, o, oh, qa pos na bon, dhe taj. Oh my god, në falin shqipe, por zote, ne pos na lan mjeglën, kinë se mu duk, kinë se mu fokusu në vesh të ky. O, oh, zët, që shikane sa bukur ta shu duka. Qysh s'm kanë dhejnë për synt në atë mjeglën mu? Oh my god, se kom dit pasha zotin. Okej. Okay. Që ke shqipe ku ka ku gjani rrugë e drejt. Okej, okay, checkpoint i dyt. O, oh, jena ta e po ati posh ku ku ka si licen. Po menej det. Ta shqe vajta që on det. Me thonë na kokmi nishu, sa po mëj me kuptu. Shqikane deti ati posh. Që plumat. Okej, okay, na vynë checkpoint i tjetër shqipe se ku gja larg jena. Shalla na del në checkpoint dikun. Ok, shu që. Oh! Ka, sa kun... Ok, shu që e kena offer checkpointin. Për që aton tha shqipe, apëshe? Checkpointit vyn? Se me pos në event si t'keq, që për shka t'vyn checkpointi? Kuku, sa kun kësy. Oh my god, që fa rrug të kuka që kja. Okej. Okay. Nuk e keni idenë shqipe se sa i fokusum jam. Sa adin... Adin... O, oh, o, oh, checkpointi! Okej. Okay. O! Oh! Okej, okay, morën checkpointin për rohën pusht. Të më thëmë piqitu në gjithë, okej. Okay. Oh my god, që shqipe për shkon është i mirë, ju thash. O, oh, zëtë, kështu mëj me thonë shqipe sonë është një loj shumë e lezeqme, pasha zotën. Adin që shqem të unijon shqipe. Dishur si ku jenë të bo për një me qëtë aktivitet, dhe me thë une jenë të uvëzit po menej. Adin shumë është një loj e lezeqme, mu i me thonë, se kum prit që është shtu, njëherë në fillim e nojshë atë që mësën është më zbot boring, adin me njerë. Po jenë të e po që kur gja shumë dhe me thonë koka adiktive. Okej. Okay. Na vynë checkpointi. Se është kur gja... Po gja vështirë veni që tu, o, një gabim i vogël në qëtë shumë largë, atë naltë, një checkpoint na duhet. Një checkpoint, ju lutëm, ju lutëm. Checkpoint s'pas ka, oh my god, me që, okay, që. Me qëllim shqip e pilon checkpoint atë largë, për shkak se... Aden me të bon pak... me të bon pak, aden që me thonë. Me të bon se një me challenge, aden. Okej. Okay. Nuk e di kjo loja... A ka, për shembull, besoj që ka, për shembull mund shu dy persona kështu të pusht. Okej. Okay. Kisha pas shef shumë e provu edhe një të reale mja bon një, është pak kako në rruga. Kena me shkove shte pusht, kështu që do të me një, që mërë camping ku pas kanë bon këtu pusht? Okej, okay. Mujmë ju thonë shi pëse i kena lujt tre mopa. Cila ka qenë maj vështirë për mu mjë kalzu drejt e dyta. Qa ja dhe me thonë që ullë shumë për jetin alt. Që kena ta shqiponjet. Qa tjes disa herë kumë hu, për keni po dhe ju vetë. E para ka qenë shumë e letë, e dyta shumë e vështirë. Kja e trejta mu i me thonë e mesme. Dhe me thonë e para ke e letë, pas ta e vështirë kja e mesme. Dhe me thonë nuk u konë edhe që kja shumë e vështirë. Po si të që vëshqipe ko halo mo pa tjera që na mujna me i provu. Kështu që po kam që e për juve me ditë se se ju ka pëllqy që ke loja dhe sa po keni që me po nashta na i pjesë dytë. Të ullëshua pet për në eventit tjetër. Kështu që se ju ka pëlqy loja, mytëne me like, komentani, më sarën që është me modhe me bo subscribe. David në rrasë, ju rritë zotit dhe shpasoj falim të shqita gjithmonet e një. Mirë pafshim, të shqemi shumë shpejt në video të rrasë shqivin. Mirë pafshim.